Miq të televizionit Syrivision, ju përshëndesim këtu nga studio e televizionit me të tjerë të ftuar dhe një debat shumë të rëndësishëm besoj për shëndetësinë kosovare, posaçërisht për neuropsikiatrinë. Shoqata intelektualëve Jakova nesër në kuadër të klubit të debatit do të mbajë një ligjërat profesor doktor Afrim Blyta. Ne sonte profesorin e kemi të ftuar në studio e bashkë me të është edhe kryetari i shoqatës së intelektualëve Jakova zoti Rushdi Sefa. Profesor Blyta, faleminderit që pranove ftesën, erdhën nga Prishtina në vendin tënd të lindjes në Jakov për këtë debat në studio. Një faleminderit për ftesën. Shikues të nderuar, siç po e shihni, të ftuar kemi edhe disa studentë të Fakultetit Mjekësisë në Universitetin Publik të Gjakovës. Faleminderit student që jeni sonte me ne. Profesor, kështu, përpara se të fillojmë këtë debat, këtë bisedë në studio, un po propozoj që për shikuesit tan të jap një CV të shkurtër për jetën dhe veprimtarinë tuaj. Profesor Afrim Blyta, neuropsikiatër. Është profesori neurologjisë psikiatrike dhe psikologjisë medicinale, kryetar i shoqatës e neurologëve të Kosovës, kryetar i Këshillit Kombëtar të Neuroshkencës në Kosovë, mësimdhënës në Center of Mind Body Medicine në Washington, trajner i psikoterapisë pozitive në Wiesbaden Akademi në Gjermani. Pastaj është ish kryetar i neuroshkencës shqiptare, ish drejtor shumëvjeçar i klinikës e neuropsikiatrisë dhe neurologjisë në Qendrën Klinike Universitare të Kosovës dhe ish zëvendës drejtor në këtë Qendër Klinike Universitare. Profesor, një CV shumë e gjatë, ka dhe shumë të tjera që s'po i përmendim sonte, por si mjek dhe mësimdhënës shumë vjeçar, cilat mendoni se janë sfidat kryesore të shëndetësisë në vendin tonë, marrë në përgjithësi jo vetëm neuropsikiatrisë? Tash, shëndetësia në Kosovë në esencë është vetëm një pasqyrë apo një reflektim i asaj që ka ndodhur definitivisht në shoqërinë kosovare. Sfidat janë të mëdha, problemet janë jashtëzakonisht të mëdha, ato mundet me shtresu në disa nivele. Niveli parë ose kryesor në kuptan praktikisht buxheti shumë i vogël për shëndetësinë e Kosovës. Të kesh një shëndetësi moderne, të avansume, në kupton që të kesh mjetë e materiale të konsiderueshme, me qenë se mjekësia kushton shumë shtrejt. Edhe një mesatare e praktikisht buxhetit të Kosovës për kokët banorët për një vit është dikun prapërsisht rreth 100 euro. Tash nëse krahasojmë këtë me shtetet e regionit, për shembull, sikur se që është Maqedonia, Shqipëria, të cilat i kanë nga 5-600 euro, ose Malezi që i ka 700 euro, ose Serbia që i ka 1000 euro, atër mundin me kuptu që në kuptimin e financimit të shëndetësia Kosovës është shumë bravo. Dhe kjo ka ndodhur ndër vite, ka shumë vite që është në kuptimit? Ok, është në kontinuitet prej praktikisht përfundimit e luftës dhe pas padhes e pavarësis, për kunder angazhimit atyre që mendojnë që duhet me mendu për shëndetësin e Kosovës, nuk kanë dhe një revizjet madhe në kuptimin e bugjetit. E tash nëse e krasoni një shëndetësit përendimit, për shambo, si kurse që është e Gjermanisë, që ka dikon rrëth 4-5.000 euro në vjetë, për kokët banorit, ose për shambull një shëndetësi, si kurse që është e shteteve të bashkuarët Amerikës, që është dikon rrëth 10.000 dolar në vjetë, atëre mundin me pa se qëfar diferencët madhe është në kuptimin e bazë materiale. Kjo është problemi parë. Problemi dytë të që në konsideri shumë të madhë është problemi i menajimit, për asy se fatkecisht shëndetësin e Kosovës gjithë këtën e viteve, prej pas përfundimit e luftës dhe edhe pas shpallës e pavarësis, në eses në parim e vodheqin personat të cilët nuk e njohin qka është shëndetësia e Kosovës. Dhe tash imaginoni diken i cili përkundet dëshirës të madhe dhe vullnetit që të bëjë ndryshime e nuk e njef shëndetësin e Kosovës dhe emrohet vodhes i dikasterit të shëndetësis, se si ka me funksionu në një dikasteri cili është jashtëzakonisht i specializuar. Por edhe kur ka pasur profesionist të shëndetësis, nuk ka ecur mirë punët për hir të së vërtetës. Ajo është e vërtet, por ju duheni me kuptu që ajo është vetëm një halkë e problemit. Për me funksionu, duheni me funksionu dhe halka tjera. Edhe problemi tjetër është problemi në esenc i kuadrit, ose kisha me thanë punë në menagjimit në atë që quhet përditshmëri. Me qenë se për shambull nëse këthejmë filmin mrapa dhe në para 20-30 vjetëve ju gjithmonë udhëheca të shërbimeve shëndetësore kene pas ata që kanë qenë matë mirët edhe ata që kanë pas arritje matë lartë intelektuale dhe akademike, tash një situatë tjilë nuk existojnë. Andaj keni një impenjim të malë të politikës në menagjimin e asaj që quhet punë ditore shëndetësisë dhe ajo komplikon situatën një jashtëzakonisht mirë. Atëre si regull keni që në pozitën e caktume nuk e keni njeri unë i cili është maj pregatitur një për atë punë. Dhe në një situatë të tjilë vjen puna që dikush i cili nuk din, edhe nuk është problemi që nuk din, por edhe nuk e din që nuk din, du të me vendosë për diken që din, dhe atëre keni problem shumë të madhë. Dhe një problem tjetër në shëndetësit Kosovës në esensë janë edhe vetë mjekët, me qenë se kjo dualizmi i funksionimit në
atë që quhet shërbim publik dhe shërbim privat, po e bën një farë lloj konflikti të interesit, i cili në esencë po e bën që mjeku përkundër asaj që nuk është shkak i problemit, me qenë një element shumë i rëndësishëm i problemit të shëndetësisë Kosovës, me qenë se qëndruarit në shërbimin publik dhe investimi maksimal i energjisë në shërbimin privat, në kupton që atë energji që është dashur me investuar në shërbimin publik nuk keni më e bëj. Pra nëse puna që e kryeni në shërbim publik nuk është burim i mirëqenies juaj, nuk është burim i vetbesimit dhe vetvlerësimit, ju sigurisht që edhe nuk keni më investuar në atë sa duhet. Prandaj vjen situata që për shembull në shërbim i rëndësishëm, sikurse për shembull gastroenterologjia, që miret me hulumtimin e sëmundjeve të traktit digestiv, mos me pas një aparat thjesht që quhet gastroskopi për 2 vite. Për arsye se ata njerëz që janë brenda nuk janë interesuar me vol lëvizjen përpara. Derisa në sektorin privat ajo mund të jetë, pikërisht ky punëtor shëndetësor e ka në privat. A mendoni se një mjek, një profesionist shëndetësor duhet të punojë edhe në punë private edhe në punë të shtetit? Tash për hir të vërtetës, më një pas luftës un kam qenë pjesë e një komisioni të cilën e kanë pas themeluar ndërkombëtarët, i cili ka pas qëllime me bërë reformën e shëndetësisë në kushte emergjente në Kosovë. Dhe udhëheqësat e komisionit kanë qenë anglez. Edhe sistemi i tyre ishte që shërbimin publik edhe privat me nda në mënyrë strikte, me qenë se për herë ekziston ai konflikti i interesit në mes të shërbimit publik dhe privat. Dhe unë isha njëri prej atyre që ishte në atë kohë shumë kategorik që një gjatë tjilë nuk mund të ndohë, me qenë se në atë kohë na nuk kem pas mjek. Edhe në momentin kur një gjatë tjilë kishte me implementu, në ajo në kuptojnë që mjekët matë mirë të shërbimit që i kemi, në cilin do nivel, dytësor, tretësor, kanë me elshur shërbimin publik dhe do të zhvendosen në shërbimin privat dhe shërbimin publik do të mbetet pa ata që i kemi pas në atë kohë matë mirët. Por ajo kohë ka kalu dhe në atash kemi jashtëzakonisht shumë mjekë të mirë, të pregaditun, të cilët në bazë të dijes edhe kapacitetit që e kanë munden lirisht me u futë në konkurrencë edhe tregun e lirë evropian. Dhe unë mendoj që tash është koha për me bëni gjatë të tillë, me qenë se interesi publiku dhe interesi privatit asnjëherë nuk janë interesi njëjtë. Interesi shërbimit publik është të ofrë shërbimin shëndetësor aty në shtresave të popullatës të cilat nuk kanë mundësi me pagu shërbimin shëndetësor. A interesi i privatit është e qartë, profiti, dhe këto dy gjanat nuk shkojnë me tjetër. Po, faleminderit profesor. Profesor Sefa, pse vendoset ta thirrni për të mbajtur një ligjërat në klubin e debatit Shoqata Intelektualëve Jakova? Faleminderit. Po vetë besoj që në te në hyrjen që e bat e keni përgjigjen. Parasysh se profesori afrim jo vetëm që është emën dhe jo vetëm që na bën ndërneve, po gjithmonë e ka përgjigjen e sakt për problemin konkret. Jo, dhe ta shenë dhe gjutë, se me pikrisht për shkak të kapacitetëve tije, ka qenë në grupin nisëmtar për vëmjen e themeleve të shëndetësisë në Kosovë. Përveç atyre që i përmendet, e që janë gjithandej të dituna dhe mund të gjeni në internet, edhe diçka tjetër. Gatishmëria e profesorit pa hezitim, pa asnjë rezervë që të vjen mysafir i Shoqatës Intelektualëve Jakova dhe pikrisht në programin që ne kemi quajtur klubi i debatit, është mirëprit nga të gjithë anëtarët e kryesisë, po unë besoj që do të jetë mirëpritur edhe nga publiku, jo vetëm komuniteti intelektual i komunës tonë, po edhe të tjerë. Po, e profesionist, besoj që ka me zhu korreshtje dhe ka me zhu interesim të jashtëzakonshëm. Këto ishin ato, po më vijat e trasha, pa hynë ato detare e tjera, parasyse profesor Afrimi me prezencën e vetë në për media, me shpalosin e problemeve, jo vetëm në shëndetësi, po edhe problemeve që e përcjellin shoqërinë tonë, edhe sociale në këto drejtim, gjitha, ka bërë që fokusi me qenë në formën e ti, në prezentimin e ti, parasysh se të gjitha ato që i thot pa interes personal, pa interesa meskine, po thjesht të i shpalos të vërtetat, të cilat, dhe më thonë, diagnozën, po nuk është gjithmonë ai që krasë diagnozës e epe dhe terapinë, po që na si Shoqata Intelektualëve kemi dashtë që ta kemi mësafirë dhe ne i falenderojmë publikisht përveç tjera.
Edhe ne për këtë qëllim ftuam në studio, aq më tepër se po e shfrytëzojmë rastin në këtë fakt, profesor, për shkak se po e elaborojmë edhe disa çështje të tjera të shëndetësisë kosovare. Fillimisht, çka mendoni për sistemin ose për industrinë tonë farmaceutike? Një problem jashtëzakonisht i madh në esencë. Tash, të flasish për industrinë farmaceutike në përgjithësi dhe të ashtu quturën farmacinë e madhe ose Big Pharma, është në esencë të flasish për diçka që quhet modeli aktual medicinal. Modeli aktual medicinal është ajo që quhet mjeksi sot. Është mjeksi të cilën na e kemi mësu prej profesorëve tonë dhe është mjeksi të cilën ne i mësojmë studentave tonë. Dhe është mjeksi e cila kisha mujt me kategorizu kvalifikuar në dy nivele. Është e reduktuar, ne e quhet redukcioniste. Dhe është një term mjekësor, po do të përpiqem me e analizu, quhet alopatike. Redukcioniste do të thotë që mjeku sot e observon, e vëzhgon trupin e personit që ka përballë në bazë të specialitetit që ka. Me fjalë tjera, nëse mjeku është kardiolog, atij intereson vetëm zemra. Nëse është fjala për mjek gastroenterolog, atij intereson vetëm trakti digestiv. Nëse është mjek i cili lidhet me problemet e sistemit nervor, atij intereson vetëm sistemi nervor. Duke mos menduar asnjëherë që të gjitha këto sistemet janë të integruar me vetin atë formë që nuk ka sistem i cili nuk ndikon në tërësinë e organizmit. Me fjalë tjera, ajo që quhet qasje holistike. Prandaj kur shkoni te një kardiolog dhe ju manifestoni edhe disa ankesa që mundet me qenë thjesht ankesat natyrës psikologjike ose shpirtërore, duke mos dash fare të mirët me atë punë, ai do të shkonit te psikiatri ose shkonit te psikologu. E kjo është rezultati i mungesës së qasjes na e quajmë holistike, ku organizmi i njeriut praktikisht vëzhgohet si tërësi. Dhe problemi tjetër i mjekësisë së sotme është ai që quhet aspekti alopatik. Me përkthy kjo punë është se nëse në trupin tonë diçka është në funksion të shtuar, na mjek përpiqen me e zvoglu. Nëse është diçka në funksion të ulur, na përpiqemi me e ngrit. Për shembull, nëse vjen një person te mjeku dhe ka tensionin e lartë, çka ndodh në një situatë të tillë? Zakonisht mjeku përshkruan medikamente për me ulë tensionin. Ose edhe e kundërta. Duke mos mendu në problemin që cili është shkaku pse ky person e ka tensionin e lartë. A mos ndonjë banalitet i cili mund me zgjidh situatën pa pas nevojë me marrë. Ka mjek të tillë në vendin ton? Po, definitivisht gjithë janë. Në kuptimin të edukimit, të gjithë mjekët veprojnë siçoj. Me fjalë tjera, kur diçka nuk funksionon, mjekët janë të orientuar me zgjidh simptomen ose shenjën e smundjes duke mos u të përjardhja. Duke mos u përqendruar në shkakun e problemit, e edhe më pak duke mos u përqendruar në parandalimin e një problemi që mund të më paraqitet në të ardhmen. Meqense kjo është konstrukt i mjekësisë së sotme. E mjekësia e sotme në esencë është një farë lloj ekspoziture e industrisë farmaceutike. Pse po e them këtë? Meqense industria farmaceutike është një prej industrive më profitabile që ekziston në nivelin global. Për shembull, vetëm për trajtimin e kancerit në brenda një viti në Shtetet e Bashkuara të Amerikës shpenzohen dikur rreth 100 miliard dollar. 100 miliard dollar mundeni me e krahasu me buxhetin e Kosovës sa është. Ose për shembull, vetëm një lloj i medikamenti i cili trajton atë që quhet kolesteroli i shtuar në organizmin e njeriut, brenda një viti në Shtetet e Bashkuara të Amerikës fitimi është 15 miliard dollar. Pra, kush është ai i cili do të zhvendos fokusin nga fitimi në diçka që quhet në këtë rast parandalim, edhe nëse në atë rast nuk ka profit? Ose për shembull, pse mos më e përshku një medikament për uljen e tensionit të gjakut dhe i cili kushton 20 euro, në vend se më e përshku për shembull vitaminën D ose magneziumin i cili doza ditore kushton 10 cent. Dhe ndikon në tensionin e lartë të gjakut? Po definitivisht, për shembull me qëllim i përmenda vitaminën D ose magneziumin, do të thonë vitaminën edhe një mineral që quhet magnezium, që janë materie esenciale në organizmin e njerëzit, e të cilat nëse keni në mungesë në organizëm, ju keni më pas probleme me hipertension. Po, mjeku nuk e analizon mungesën e këtyne elementeve transishme në funksionimin e organizmit, po do të mirët me njëherë me në këtë rast pasojë në problem. Si pas kësaj që po thoni, mjekët tanë nuk qenë kanë human, ashtu si që janë betuar në shumicën e rasteve? Jo, mendoj që mjekët tonë janë shumë human, po mjekët tonë funksionojnë brenda zonës së komfortit të tyre, e ajo është ajo që ju ofron mjekësia sot. Dhe nuk mundeni me pritë ju prej mjekut të ju thot diçka që nuk e kam mësuar në fakultet mjekësisë. E fakultetit mjekësisë në esencë është ekspozitori industrisë farmaceutike. Pra nëse flasim për një ilaç ideal,
Medikamenti ideali ishte qenë një medikament i cili shërën, i cili shërën shpejt, i cili nuk ka efekt dhe i cili kushton lirë. E ilaçi ideal për industrinë farmaceutike është një ilaç i cili nuk shërën po trajton, mundësi shton jetën, edhe ata nuk i dojnë efekte anësore për arsye se duhet të pagu dhamë shpërblim për atë punë, po i cili kushton shumë shtrajt, për arsye se është gjëra për profit. Prandaj edhe nëse ka diçka që kushton e lirë dhe ka mundësi me zgjidhur problemin, ata nuk keni me pas si reklam se marrja e vitaminës D për shembull, te ata që kanë mungesë vitaminës D ose marrja e magneziumit, te ata që kanë mungesë magneziumit, mund të me rregullu punën e tensionit pa marrë medikamente për tensionin e lartë gjakut. Prandaj është një farë situate ku mjekët në esenc janë peng i industrisë farmaceutike. Indirekt ose direkt? Profesor, kështu, ka njerëz klientë që mbase nuk din ose nuk duan të drejtohen te profesionistët shëndetësor dhe shkojnë te të ashtu quajturat fallgjore. A e përketësojnë gjendjen e klientit ose pacientit në këtë rast nga ana psikologjike këto njerëz që i praktikojnë? Shikoni, e para flasim për një nivel të caktuar emancipues ose civilizues të atyre të cilët kanë nevojë për zgjidhjen e një problemi. E sa ma i ardhën që është, sa ma i emancipum ose i civilizum që është, sa ma i përgatitur nga aspekti intelektual, sigurisht që zgjedhja kërkohet në mënyrë sa ma korrekte që është e mundshme. Por nëse dikush ka diçka që quhet menduar konkret ose të menduar magjik, atëherë sigurisht që ka persona të cilët shesin mjegull përderisa ka asi që e blen mjegullën. Pra sigurisht që nëse ju keni problem shëndetësor dhe kërkoni ndihmë prej atij i cili nuk është kompetent për atë punë, që puna do të komplikohet dhe një situatë të tillë, sidomos në Kosovë, duke e shfrytzuar mosdijen e njerëzve, individët e caktuar janë duke e materializuar në mënyrë të jashtëzakonshme. Po si duket shteti ka filluar të funksionojë dhe ata persona të cilët kryejnë veprime të cilat në esencë janë shumë kundër interesit të pacientit, në fund do ta gjejnë vendin e vet. Por unë mendoj që në mënyrë që të kalohet një situatë të tillë, është e domosdoshme diçka që quhet edukimi dhe arsimimi shëndetësor, i cili përfatkeqësisht nuk funksionon sa duhet. Meqense duhet shumë kohë, energji, angazhim për me u arritë një gjë e tillë. Unë mendoj që edhe mjetet e informimit, si edhe televizioni juaj, kanë një rëndësi shumë të posaçme që në përditshmërinë e tyre gjithmonë me mendu me emisione të cilat do ta përçojnë një porosi, po një porosi e cila është e thjesht, lehtë e kuptueshme, në mënyrë që njerëzit mos të kërkojnë ndihmë aty ku nuk është vendi, meqense zakonisht kur ju troketni në derën e gabueshme dhe zgjidhja zakonisht është e gabueshme. Profesor, nga aspekti juaj, nga këndvështrimi juaj profesional, si mund ta komentoni rastin e vajzës nga Drenasi para 2-3 muaj që ndodhi? Po, situata në Drenas unë mendoj që nuk është një situatë e cila është e rrallë ose që ka ndodhur si rast sporadik. Unë mendoj se problemet të tilla në shoqërinë kosovare, po unë mendoj që edhe në çdo shoqëri janë jashtëzakonisht fenomene të shpeshta. Po është shikoni, caku nuk është me pas një shoqëri pa probleme. Meqense një gjë e tillë është e pamundur me arrit. Po caku është me pas një shoqëri e cila është e gatshme me ballafaqim me zgjidhjen e problemit. Me ballafaqim pas me problemin edhe me zgjedh zgjidhjen e problemit. Me fjalë tjera, është mirë që unë e kam thënë edhe më herët që kjo çështje u bë problem i madh. Meqense për situatave të tilla mësojmë, se zakonisht ne nuk mësojmë për situatave që i dim, po mësojmë për situatave që nuk i dim dhe nuk i njohim. Edhe zakonisht gabimet më të mëdha janë mësues më të mëdhaj të jetës. Aty ka dështu definitivisht familja. Meqense në një formë. Meqense nuk ka qenë në gjendje me pa diçka që po ndodh me vajzën ose në procesin e edukimit ose të prindrimit është bërë një farë situate e cila mundet me u quajt jo adekuate. E dyta, shkolla, klasa, një vend të cilën ju mendoni që është vend i sigurt për fëmijën e juaj dhe që në momentin kur fëmia ju shkon në shkollë, hyn në një ambient i cili është plotësisht i sigurt të ju, do të thonë ka dështuar edhe një vend tjetër i sigurt, i cili barem në bindjet tona ka qenë vend i shajt në cilin nuk ndodhen gjëra të tilla. Dhe problemi i tjerë, i tretë, mendoj që problemi edhe më i madh është aty ku ti mendon që dikush është i obliguar dhe ka detyrë të mbrojë dhe të shërbejë, ajo është institucionet e zbatimit të ligjit dhe aty me dështu prandaj, më thon kemi një dështim i cili ndodh në shumë halka. Po sido që tjetër mendoj që ngritja e zërit në këtë drejtim i bën mirë shoqërisë për arsye se kemi një proces të ndërgjegjësimit dhe vetëdijes dhe
unë mendoj që secili i cili përjeton një gjë të tillë duhet ta angazhoni. Mendoni se kjo është një goditje e madhe për rinin ton në sistemin e tyre mendor psikiatrik? Shikoni, situatat e tilla janë trauma të jashtëzakonshme në një mosh të brish, sikurse ajo që është e adoleshencës, dhe aty nuk po flasim për damin individual të cilën e përjeton vajza e cila ka kaluar nëpër situatën që ka kaluar. Por mendoj që situata të tilla ndonë se janë të tmerrshme në kuptimin e perceptimit individual, janë situatat që të na bëjnë me mësu, situatat që të na japin mundësi që ta gjejmë zgjidhjen në situatat e ngjashme, e ndoshta edhe më mirë mos marr situatat e ngjashme, po me parandalu situatat e tilla. E kjo nënkupton një familje të shëndosh, kjo nënkupton një shkollë të sigurt e cila ka njerëz të cilët janë njerëz të pjekun, emocionalisht ardhun, eksperta, sikur se që janë psikolog, që na tash për herë të parë në Kosovë, viteve të fundit, kemi një numër jashtëzakonisht të madh të psikologëve të cilët fatkeqësisht bredhin rrugëve që nuk kanë mundësi të sistemohen për shkak të mungesës mjeteve financiare, por mendoj që secila shkollë duhet me pas minimumin një psikolog, minimumin një pedagog. Dhe sigurisht në një situatë kur një fëmijë ka të lashën në periudhën e shkollës fillore dhe të mesme, me pas vendin ku mundet me trokit për me zgjidhur problemin e vet. Dhe definitivisht kjo e fundit në kuptimin e asaj që në kuadrët e organeve legjislatuese na duhet me pas njerëz të cilët kanë me pas një standard të pakontestueshëm moral dhe etik, mas me pas njerëz të cilët e kanë shpëdorin pozitën e vet. Profesor, ne dim se ju merreni shumë me problemet familjare të njerëzve. Merreni me fëmijët e një familje, me adoleshentët, me të rinjtë e familjeve të ndryshme që kanë konflikte, po e them ose konfrontohen verbalisht mes vete në shumë aspekte. Fjalën e kam tek rrjetet sociale. Ndryshimi i moshave, gjeneratave ka bërë që të rinjtë ta duan më shumë internetin ose rrjetet sociale, ndërkohë që më të vjetrit ose të moshuarit nuk i duan dhe nuk i akceptojnë, nuk i kuptojnë këto rrjetet sociale. Çka do t'ju thuani këtyre familjarëve që kanë konfrontime të tilla? Shikoni tash, shtrohet pyetja a është i dëmshëm interneti, a është i dëmshëm Facebooku, a është i dëmshëm qëndrimi me kompjuter. Unë mendoj që është një arritje e madhe teknologjike e cila e ka thjeshtuar jashtëzakonisht shumë jetën e njerëzve në përgjithësi. Po sikurse të çdo gjë në jetë nëse teprohet, atëre efekti ka më qenë kontraproduktiv. Pra, ju sot a e keni vrejt në familje dhe nëse kemi një fëmijë të vogël 2 ose 3 vjeçar dhe nëse kemi dikën mysafir, sendin e parë që e bëjmë përpara ju kemi hap lodra ose e kemi josh me diçka tjetër, tash i josh me telefon mobil ose me një tablet, me qenë se fëmiju e mbyll gojë në atë moment. Por veprimet e tila në esenci janë patrisarisht shumë të damshme. Pra si se fëmijit në rjetët sociale ose me anë të kompjuterit ose të tableteve ose me anë të telefonave komunikojnë, por nuk bashkëveprojnë. E procesi bashkëveprimit është me dhanë dhe me marë. Edhe një proces të tilë të gjatë dhe shpesher shumë të dhimshëm në esenci, fëmijit mësojnë jashtëzakonisht shumë. Është ai procesi i të mësuarit i cili nuk është procesi mësuarit skolastik si kurse në shkollë. Është një procesi i të mësuarit në e qënë të mësuarit intuitiv dhe kjo ndohë zakonisht në moshën dhe në 6 ose 7 vjetë. Imaginojnë një fëmi i cili jeton në një ambient ku ka disa nacionalitete dhe flitën disa gju dhe ende pashku në shkollën fillore një fëmi i tilë i mëson 4-5 gju. Dhe nëse ke pyetni një fëmijë të tillë si ke mësuar këto gjuhë, fëmia nuk din me ta shpjeguar një gjë të tillë, po i din të gjitha gjuhët. E tash imagjinoni një person i cili ka hyrë në adoleshencë dhe tash i nevojitet me mësuar një gjuhë huaj pas moshës 17 vjeçare, sa vështirës me e bën një gjë të tillë. Pra është një proces i vazhdueshëm i bashkëveprimit, të cilin ne nuk mundemi me realizuar nëpërmjet mjeteve të internetit ose mjeteve të komunikimit masiv, në këtë rast të Facebookut. Dhe qëndrimi i gjatë në mjetet e tila, nxit disa situata problematike në trunin e njeriu të cilat janë identike sikur se kur të merë një substanca që e stimulojnë trunin. Me fjallë tjera, efekti për shembull i qëndrimit të zgjatur në Facebook ose në internet është identik sikur se me përdor alkohol ose me përdor tjetër substancë stimulative, mos flas tash për kokainë ose substancat të ngjashme. Po si ti bindin fëmijët në këtë rast ose adoleshentët që mos ti përdorin? Po shikoni tash, prindët e kanë atë instrumentin e edukimit. Instrumenti i edukimit i ka dy instrumente më të vogla. Ajo është shpërblimi në njërin anë edhe është ndëshkimi në anën tjetër. Pra ju nuk mundeni me e
kryj procesin e të pëndu. Të shkimi jo fizik, të qartësojmë se... Pa, diskutim. Pa, diskutim. Do më ndëshkimin në kuptimin metaforik, me ndova. Ju e keni shkopin edhe karotin në këtë situatë, po jo shkopin në kuptimin fizik për me i dënu fëmit. Edhe pse fatkecisht, ajo është një metode cila është jashtëzakonisht e shpesht dhe kështë përdoret edhe ende në shoqërinë tonë kosovare. Pra asyse se sa që kemi një konflikt, na e zgjidhim me anë të shuplakës. Edhe atë shuplak të cilën e ke përdorë në fëmijët e hershme, një të gjatë ta përdor fëmijët pastaj kur bëhet në moshën madhore. Pra, ai parimi i bashkëveprimit në moshën prej 2-1-2 e pak më shumë vjet deri në moshën 5 vjeçare, nuk kupton që edhe nuk është e komplikuar ajo punë. Nuk kupton që sa herë që fëmiu duhet me u shpërblyer, keni më shpërblyer. Pse më i thonë jo, fëmiut kur duhet më i thonë po. Po kur duhet më i thonë jo, atë duhet më i thonë jo, jo definitivisht. Duhet ta di përfundimisht se joja është jo dhe edhe në fund kur e keni thonë jo, atëre joja nuk bëhet asnjëherë po. Dhe nëse keni më arritë më e çu këtë deri në fund, ju ta dini që keni më dhënë një model ose një mostër të cilin fëmiu si rregull ka më mësuar në tonë jetën e vet. Po nëse si keni ofruar fëmiut një instrument të tillë, e atë e keni jap deri në moshën 6-7 vjeçare, ta dini që një person i tillë, edhe nëse i bën 80 vjet, ka më qenë papjekur. Pra asyse se atë mënyrën intuitive të mësimit, të cilën është dashme e kryer në moshën 7 vjeçare, nuk e ka realizuar. A kjo mënyra intuitive të mësimit është sikurse puna e programimit. A keni pa në kompjuter kur e bëni atë far shkarkimin ose downloadimin e një materiali? E njëjta gjë është edhe ajo. Pra në mënyrë të pa vedishme ju mësoni, edhe keni arritur një shkallësi, një rregull. Shikoni sa është i vështirë procesi i prinduarit, po është një proces i vazhdueshëm, sa janë rregullat të cilat fëmiu duhet me i mësu njët ende pa shku në shkollë, për me qeni i zoti për me shku në shkollë. Edhe sa rregullat duhet me i mësu fëmiu me funksionu në shoqëri e nuk mësohen si në klasë para tabelës së zezë, po mësohen në bashkëveprim të vazhdueshëm me prindët. E mësimi më i lehtë në këtë rast është nuk është me e dhënë porosinë verbale fëmiut, po është në bazë të identifikimit. Fëmijët vëzhgojnë, edhe ky vazhgim i vazhdueshëm i asaj që ka ndodhur në familjen e vet, në esencë është sikurse shpuza e cila hedhet në ujë, absorbon çdo gjë. Dhe nëse shef diçka që nuk duhet me pa në familje, të njëjtën gjë ka me bëu dhe fëmiu. Nëse fëmiu e ke në një situatë ku prindi është agresiv, babai është agresiv dhe din me ngrit dorën në situata të cilat janë si rregull pa vend, normalisht edhe një fëmijë i tillë ka me shfryzu jo vetëm në familjen e vet, por edhe në rrugë. Gjatë gjithë jetës së tij. Edhe në moshën madhore pastaj. Prandaj edhe nëse keni me pa një fëmijë i cili është agresiv në rrugë, në esencë është vetëm një projeksion i një agresioni i cili ndodh në familje. Prandaj çdo gjë që ndodh në familje reflektohet pastaj më vonë në jetën e atij fëmijë, po edhe në jetën e kur bëhet në moshën madhore. Pra të dashur prindër, dëgjojeni mirë dhe mbajeni vath në vesh këto këshilla që po jep profesionisti shëndetësor, neuropsikiatri Afrim Plyta, për shkak se është në dorën tuaj mirëritja dhe mirëqenia e fëmijëve tuaj gjatë gjithë jetës tim. Unë e thash në fillim që kemi prezant dhe student të Fakultetit të Mjekësisë në Gjakov, jeni të mirëpritur për ndonjë pyetje që keni ose çfarë do? Po, urdhëro. Ndërrua profesor, çfarë keni për të thënë për kësnimet e cila ndodhin në ditën e sotme ndaj personelve shëndetësor? Po, praktikisht kjo që a thash tash, e ajo është rregullat e lojës të cilat na i mësojmë në familje, në një formë ose në formën tjetër përqohen pasaj edhe në moshën madhore. Pra nëse dikush i kërcënohet personit në këtë rast me një profesion të shejt, e ajo është njeriu i cili ofron ndihmë shëndetësore, shëron dhe mjekon trupin dhe shpirtin, në esenës fletë për nivelin civilizus ati i cili në esenës e realizon këtë kërstin. E kërstin është rezultati asaj se personi i cili ka kërstinu, në esenës ka qeni kërstinuar ma herët. Pra, sjedhja e personave në moshën madhore është vetëm një projektim, një pasqyrim i sjedhës që ai ka pësu në jetën e vetë në moshën ku ka qenë fëmi i vogël. Andaj, qëllimi jonë është që në familje mos me u ekspozu në atë që quhet dhunë. Nëse fëmiu ekspozohet në dhunë, atëherë ju keni pas situata të tilla të cilat një fëmijë i tillë kur bëhet madhor ka më ekspozu dhunës së vazhdueshme, jo vetëm në raport me vetveten, por edhe raport me tjerë. Unë këtu kisha më përmend një shembull për me e kuptu dallimin mes familjes tonë dhe familjes me qëse të onë vinë edhe pacienta zakonisht shqiptarë të cilat janë të diasporës edhe kur vinë në sezonën e verës vim për ndonjë këshillë ose për ndonjë telashe që e kanë. Edhe me qenë se merrem me një problem që quhet autizëm, disa prindë të cilët jetonin në Danimark, e
e bine konsultim fëmijën e vet, një fëmijë autist po jashtëzakonisht i dhunshëm. Po ishte një të njëjtën kohë edhe në qerrë. Dhe tash unë e shtova pyetjen prindve në qerrë, a i ngus fëmiu fëmijë tjerë? Edhe përgjigjja ishte po. A është i dhunshëm me fëmijë tjerë? Përgjigjja ishte po. Edhe pyetja atëre në mënyrë natyrshëm lini thash e të tjerë fëmijë që i kanë qerrë, a janë dhunshëm me të? Ata thanë jo. Tash nuk mundin me prit me një fëmijë i cili është moshën 3-4 vjeçare, me qenë fëmijë i cili është i shkolluar në kuptim të psikoedukimit dhe din me pas një qasje në raport me një fëmijë me autizëm. Edhe i pyta cili është reagimi atë në fëmijëve tjerë, tha shkojnë dhe ankohen të mësusja. E cili është reagimi që ndodhë në familje tonë kur vjen fëmiju prej rrugës, i cili ka qenë ngucun, ose ka pësu nguca keqje prej një fëmiju tjetër? Nëse... Reagon në moment, në rrugë. Nëse fëmiju vjen në shpejë dhe e thotë babës vetë, thotë, shikom, më ka ngusë ose më kam shu filan filani, cila është përgjitja ma shpash që e në dëgjoni për prindin në situatë të tjetë, për më shaja dhe ti. Praktikisht, ai konstrukti i të mendumit, ajo sistemi i veprimeve mësohet në familje. Edhe nuk mundin me pa asë njëherë në asë një situatë që një njeri i cili është ditur në një ambient ku dhunë nuk ka, që njëri me vetë me që një dhunëshëm. Sa do që është fizikisht i fort. Kjo është e para. Edhe e dyta, diçka që kisha me lidh me frikën, është se njerëz të cilët janë në jetë agresiv, ose imponojnë dhunë, zakonisht janë njerëz që janë të shumë friksuar. Frika që ndonë bëllatë një. Njerëz të cilët nuk kanë frikë, nuk janë dhunëshëm. Asë njëherë. Pra sa që keni të bani me një person i cili është i dhunëshëm, dijeni që në prapa ti ka frikë të madhe. Dhe kur e dini që ka frikë, atëherë provoni me u qasë me një prekje të madhe, sikur se me një njeri i cili ka frikë. Dhe keni me pa, keni me e zbërthy shumë shpejt agresion nëse dhunë një personit të tjilë. Pytje interesante dhe përgjegje interesante pësaj. Profesor, kisha dhe diqka? Po, tash, dhejsa po e dhejgjaja profesor Afrimin, më kujtu që në një bashkë bisedim me të ndjerin me profesor Pajzit Nushi, që ishte po ashtu në kryesin e shëqatës intelektual Vejakova, edhe të i qajtë halët e asaj se qka pëndodhë të ne, tha, të gjitha këto rënime, të gjitha këto objekte, të gjitha këto zjarë, tha, vjen koha dhe i riparojmë, i rindertojmë. Po kontaminimi i njeriut është problemi që dënë koha dhe dënë mikim. Unë kësha pas qeftë nëse jo tash, prej profesorit në debatin që organizohet nesër, me ndëgju se sa është punun këtë drejtim në shoqërinë tonë, në Kosovë, dekontaminimi i njerëzve nga të gjitha ato që i kanë përjetu edhe para luftës, edhe gjatë luftës, edhe mas luftës. Unë mujë me bani farë rumbullaksimi këtu lidhur me pytjene dhe komendin që e patit, profesor, është se tash, shoqënia kosovare fatkeqësisht në këto 20 vitit e fundit po kalon në një periudhë të zgjatur të krizës. Bile kisha me qujtë një farloj traume me intensitet të ullët, e cila është vazhdimisht prezente. Situata traumatike në esens është situata e cila nëzit në organizm një reakcion fiziologik të natyrshëm i cili quhet stres. Stresi është mekanizëm i cili na ndihmon për me e tejkalu situatën e cila na kërson. Edhe në një situatë të tillë kemi dy mundësi, ose me u ballavaçu me stresin, me situatën stresogjene, që në kupton me luftu, në kuptim metaforik, ose me ik. Pra është jashtëqyrtë reaksioni luftose ik. Po kur situata traumatike zgjat një kohë gjatë dhe intensiteti është mjaft i madh, atëherë ju s'keni energji as me luftu as me ik, po ju dorëzoheni. Dhe kjo është situata ma e dhimshme e cila mund me e kaplu një shoqëri. Edhe mendoj që shoqëria kosovare në këtë moment është duke kalu bashkë në këtë fazë. Fazë të mpirjes ose të ngrirjes. Pra asyë se është e ngjenje as me ik, edhe nuk është e ngjenje as me luftu. Për këtë asyë, çdo gjatë që po ndodhë në Kosovë sot, nuk ka reagim. A keni vrejt nuk reagon as kush në as gjatë që ka ndodhë. Kjo është e ngjenje e ngrirjes ose mpirjes në cilën gjenje shoqëria kosovare sot. Dhe qka do që ndodhë
e që ishtë dasht qytetari me reagu, me zë, me aktivizëm, me qytetari aktive, proaktive, nuk ka kurfar reagimi. Kjo është tregon që situata është shumë e zgjatur, edhe unë frigohem që do duhet me kalu edhe një situatë shumë e gjatë kohore për me mund me u të kalu kjo situatë. Ose mrekullina. Fazat e rinj, profesor, do të duaj të ishin më energjik në këtë drejtim dhe të ngrisin zërin në çdo problem të jetës. Apo po, dhe të rinjt janë lodhur nga situata? Po, fatkeqësisht nëse i shikoni këto hulumtimet e opinionit, ndoshta me vite më herët edhe të qëtë bëhen në nivelin global, lidhur me atë cili është vendi ose populli më optimist në nivelin global, ju gjithmonë e keni pas Kosovën diku aty në Kamaja, nëse s'ka qenë e para. Një gjatë tillë tash nuk ekziston. Pra, shikoni tash, me boni fradhoja krahasimi, na kemi jetu në një sundim shumë shekullor në Turqi, po dhe kemi pas këtë shekullin e fundit të 20 në situata kur të tjerët në kanë odheq, që fatkeqësisht e kanë pru situatën deri në vitin 99, po fatmirësisht ata mund nuk janë këtu, nuk kanë arrit që shqiptarve në Kosovë me largu, ajo shpresa, edhe optimizmi. Fatkesisht, këto 20 vitit e fundit kanë ndodhë dy gjana, ajo është se njerëzit e humbën shpresën, e humbën optimizmin, edhe qka është ma e keqe, është në endrun konstruktin e të mendumit, të si na nuk e kemi pasë për para. E qka përmendojnë atet në konstrukt mendumit? Konstrukt mendumit që standardet, morale edhe etike këtë i popullit me qenë aty kanë qenë për para. E me qenë sot i moralshëm, nuk do të thotë ndonjë farloj shkencët jashtëzakonshme. Morali në nënkupton kapacitetin me ditë, me ditë me dalu të bardhën për të zezës, të mirën për të keqës, po dhe kapacitetin e zgjedhjes. Nëse ti din me dalu të bardhën për të zezës, atër me e zgjedhë të bardhën, e jo të zezë. Me fjalë tjera, tash sot në këtë vend, fatkesisht, unë atë edhe përthëm hapur, kemi një nomenklaturë e cilë e avodhejqë këtë vend, e cilë e standardit morale e ka shumë diskutabili. Unë e mendoj që ata kanë kapacitetin me edalu të bardhën për zezës, në po për nimi arsynë atjera, për interesat tjera, nuk janë ka zgjedhin të bardhën, po janë ka zgjedhin të zezën. Edhe kjo standard i tilë, moral edhe etikja aty në që avodhejqin këtë vend, projektuat edhe në shëqëri, kure keni një avodhejqësi cili është i moralshëm, qytetari është i ndershëm. Po kur rastësisht ajo udhëtesë ndrohet dhe vjen një udhëtesë i pamorashëm, i njëti qytetar që ka qenë i ndershëm, bëhet i pandershëm. Si shpjegohet? Po kjo është tendenca e identifikimit me atë që e ke në udhëtesën e vendit. Jo pse jam gjakovar, po tash po nuk më pa i përmend gjakovarët e famshëm të cilët e kanë udhëtuar Kosovën para 3-4 decenjeve, të cilët janë në thumb të kritikës të gjitha atyre që udhëtojnë këtë vend. Ata njerëz nuk janë udhëheqë për interesit personal. Edhe nuk kanë ndërmarje, proces në jetë të cilë nuk e me bërë në mënyrë matë mirë të mundshme nëse s'ke interesa personal. Por nëse qarë dolloj ndërmarje ke vetëm një pik të interesit personal, ndërmarja nuk ka më krysituat. A interesit personal vendoset për para gjdo gjaja atëre kur standardit moral është i ullët. E fatë kësisht në apokalojmë në një gjendje të tillë. Dhe po shpresojmë që ta kalojmë më shpejt të periudhë, sepse u bën dy dekada që mbaroi lufta dhe ne nuk po kthjellemi. Po nëse nuk bëhet një punë e tillë, edhe atë shumë shpejt që e përmendët ju, atëre pasojat do të jenë katastrofale. Vetëm një informat më i dhënë që i referohet ekspertizës teme, është në këtë moment janë të konfirmuar diku 750 ish studentat më që punojnë sot si mjek në Gjermani. Nuk janë 75. 750. 750. Ishtë studentat mi. Vitet e fundit, më thonë. Këto janë vitet e fundit. Po. E para është e mirë që studentat tonë arrinë me hyjnë në konkurencën sikur se që është e Gjermanisë. Dhe më thonë, na për kundër problemeve që i kemi, po prodhojmë mjek të cilët janë të zotë me kry punë në vetë në Gjermani. Që është e mirë. Vlerësohet. Por nuk është e mirë që na me investu në tonë ato vite dhe tonë ato mjete në ata edhe me shku me ju qëtë gatshëm në Gjermani. Me e kry fakultetin i mjekësisë në Gjermani, ju nevojtë ndikon atë 200.000 euro.
e tash llogaritni 200 mijë euro herë 750 studenta, sa para janë ato që Kosova shumë e pasun. Ja dhuron Gjermanisë. Gjermanisë varfën. Dhe i merr falas. 150 milion vetëm në mjekësi. Fatkeqësisht, është për këtë. Dhe nëse vazhdon kjo, e ka më vazhdu. Fatkeqësisht. Me sa duket. Ka marr situata që në Kosovë nuk pasi që për shkojnë këto gjeneratat e mesme nuk ka më pas mjek. Edhe kur ke semestri i parë i vitit shkollor, për interesit me pa ku e shohin veten studentat e mi në amfiteatër, nuk e pyta a ka dikush në tërmend me shku në Gjermani, e shtova pyetjen sa për jush më përmësoni gjermanisht. Amfiteatri ishte plot. 95% të amfiteatrit e ngritën dorën që përmësoni gjermanisht. Do të thonë, ata nuk po e shohin veten sot këtu. Këtu, që është shumë brengos. Brengos, jashtëzakonisht brengos. A mendoni se janë profesionistët pikërisht profesionistët shëndetësor si puna juaj dhe kolegët tuaj që duhet më tepër të angazhohen në këtë drejtim dhe të ngrisin zërin dhe të mos i lejojnë të dalin mjekët e rinj jashtë Kosovës? Po, nëse kishte më qenë vendimarrja në dur tona, atëre pyetja edhe kishte pas kuptim. Po më qenë se vendimarrja është në dur të dikujt tjetër i cili nuk e din bilim çka është shëndetësia, atëre me vërtet e kemi shumë vështirë me arrit me e bin. A e dini në çfarë situatë kemi ana sot? Normalisht në një kushte zakonshme në një vend normal, ju intervenoni për diken i cili nuk din, i cili është i dopt, i cili nuk është i zoti. Pra si se ka nevoj për një shtimje për me arë dhe të një vend të cilë nuk e meriton. Na kemi arë në situatë që ju duni me intervenu për diken që është i jashtë zakonshëm, pra si se është kryu masa kritike, aqe ma dhe atyne që janë të këqi, sa që nuk e dojnë të mirë mrena hapsirës vetë. Komunitet. Edhe mbyllin hapsirën për diken që është i mirë. Në momentin ku dikush është i jashtë zakonshëm, dyrtë mbyllin. Dhe tash jemi në situatë që na duhet me intervenu të vendimarësit, me thonë, hej, ne kemi një ekspert të jashtëzakonshëm, mos e leni, mos me e pranu se kjo shkon. Po të pak të në ta përndorë një ndikimin në po strukturat de... politike? Po, aty ku ka mundësi me vepru, unë e po vepru, definitivisht. Okay. Edhe, a dini si është ajo logjika, me thonë, shiko, mu po më vjen keq, po ti le që nuk po mendon për të mirën e këtyne njerëzve ose këtyne pacientave, po ti nuk po mendon as për vetë vetën, se po provoj me e këthy atë në planin personal, me thonë. Pa me ndonë mërë ti që ke musmu një ditë. Po. Po ti nëse donë musmu, a do me shku të dikush që din, apo do me shku të dikush që s'din. E mos marë puna për shembull kryeministi i Kosovës, ish kryeministi i Kosovës, po një problem që është banal. Dhe që mjekuat në klinikën e neurologjisë në mënyrë shumë sukseshme në Prishtinë, në një aeroplan edhe me shumë tajtu në Gjermani. Ai është paradoks. Çfarë porosie ti po jep qytetarit? Se ka ndodhur kjo? S'kemi pas profesionistë të fushës apo? Am dëgjuar çka ju thash. Klinika e neurologjisë është klinik jashtëzakonisht kompetente me doktora jashtëzakonisht kompetent, po. Me mundësi jashtëzakonisht të përgatitura për emergjit këtë problem. Dhe pse ka shkuar? Sipas jush? Pikrisht për këtë. Atë duheni më pyet atë i cili ka shkuar. Mendimin e juaj. Pikrisht për këtë shoqata e intelektualëve Jakova ka vu në angazhimet e saja tema të tilla të cilët jo gjithherë shkojnë në veshët të shurdhër, po na urojmë që ato jo vetëm t'i dëgjojnë, po edhe t'i bëjnë praktik të punës, të veprimit, të angazhimit, sidomos të komuniteti intelektual dhe të të rritë. Po. Dhe kjo ka me, po me do të vazhdojmë në këtë drejtim, unë për shuzirë rasin këtu prej studios juj, me ju dëftu se qëtunën tjetër, do të kemi vargun e debateve, me figura të njohura. Me figura të dëshmuara, me njerëz të dëshmuar, me tema të aktualitetit. Për shembull, më njëherë, mas kësaj, vjen tema mungesa drejtësisë si pamundësi për lirinë. Ose tema drejt një konceptimi post-sekularist në shoqërinë kosovare. Dhe më njën, të gjitha këto tema të cilet e kanë këtë qëllim. Që kjo masa kritike që me të drejtë e vlerësoj profesori, mos të shpërthen. Ose mos gjenë në situatë kur kemi me hinë një rrëth vicios të ri, e cila ka me zgjatë në shtatë dhe një dekadë ose dhe dy dekada. Pikërisht për këtë. Profesor, ka dhe një pyetje studentja dhe do ta përmbyllim me këtë pyetje. Urdhërohet dashur. Atëherë, profesor, mos ishim tek dhuna. Pse mendon se femrat shqiptare do thonë jenë më shumë të pyrura apo të apëzuara për dhunë si psiqika ashtu dhe emocionale dhe nuk e ngrisin zërin për mi shpalos do më thonë këto, po ka mjaftë raste të mbyllura dhe të mshehura që nuk i tregojnë. Pse është arsyeja? Po tash unë nuk më thonë që është diçka specifike për shoqërinë kosovare, po është me qenë se unë kom pas rast me pas shumë shoqëri të ndryshme në vendet të ndryshme të botës, dhuna në raport me femën është pothuajse globale. Edhe në shoqëritë që janë shumë të avancuara, ballafaqohen me problemin e dhunës.
Por që nuk po ngrisin zërin në Kosovë, kështu ishte pyetja, më duket. Tash, shikoni, e para është diçka që quhet stigma ose njollosja. Na si shoqëri kosovare jemi në atë nivel civilizus që kem tendencë me paragjyku edhe me gjyku njerëz. Edhe në procesin e paragjykimit dhe gjykimit të gabushëm, na njollosim njerëz. Dhe femra mundet marrë në një situatë të tillë që të njolloset dhe në momentin kur emri saj përflitet në shoqërinë në cilën ajo jeton edhe funksionon, nuk kupton që ajo do të ketë të lashe shumë të mëdha në integrimin e saj në rrethin në cilën funksionon. Do ta ketë shumë vështirë që të krijojë familje, edhe nëse është në familje do të ketë shumë probleme me raporte bashkëshortore. Dhe për shkak të frikës nga njollosja ose nga stigma, femra hesht, kjo është e para. E dyta, niveli i përgjithshëm i emancipimit të shoqërisë nuk është në atë stat ku kur del femna edhe thotë, shiko, mund ka ngus filan filani, edhe këtë shoqëria mu qunë në anën e femnës, janë nisin praktikisht me ataku femën pse ka thonë diçka që hajtë se është punë madhe ajo punë. Ta shë imagino për shambull të shkon edhe lajmëron një mësim dhasë i cili të ngus të drejtori shkollës, edhe drejtori shkollës ty të bën fajtor për një situatë të tilë. Ose për shambull imagino këtë farë interpretimin e disa interpretuesve të fesë që nëse femna nguset për një mashkulli, fajin e ka femna e se ka mashkulli. Unë nuk jam person religjioz, po me qenë se më ka rasti me shku në vende ku feja jonë është shumë e kultivume sa që është të në vendin tonë, një musliman i devotshëm, nëse shetë diçka që s'duhet me e parë, duhet me ullë shëkimin. E le më me bëtë diçka që s'duhet. Atëre, momentin kur thot që femna i ka fajt pëse unë e nguta femnën, kjo në esenë në kupton zhvendosin prej shkakut në pasoj. E si do një me e zhjit problem në shkakut nëse trajton i pasojnë. Kjartë. Përgjigje profesionale. Profesor, kishe dhe diçka? Jo. Jo, në regull. Profesor Blyta, të falenderojmë që ishe prezent sonte në studio, të dëshirojmë suksese në punën dhe veprimtarin tuaj, të dëshirojmë suksese dhe nesër në Gjakov në ligjëratën që do të mbash. Student, falenderojmë që ishit sonte në. Profesor Sefa, falenderojmë dhe ju që ishit prezent. Falenderojmë dhe për jush. Tu po mbyllim të emision, shikues të nderuar, falenderojmë që në ndoqët deri në këto momente, miru po afshim në emisionet e tjera.